S'kanë dërmëndë, ja, si duhet njëri u kërë që ka fitu tre herë. Asë një. U tre herë. Absolutisht. Më lemë synin histori. I ka vjedhur. Po 92 shi si i vodhe, si ishe pushtet Ramizalia. Okej. Po lere i vodhi edhe 92 shi, se ku mos t'ishtë brarë 4 vetë atjene në Shkodër, në 4 prilë. Ishi 91 shi të avokatë, si kena pru. Po 91 shi t'i vravo, ta po edhe një pushtet. Jo, 91 shi t'i Ramizalia, 91 shi. Po lere, asë njerë u ke marë. Dion, kështu që në një situatë tillë, kur thash që e hall me burrë, hall pa burrë, i shkreti dy. Ulzim Basha, është i detyruar tashmë. Po, gjuna. Ke, ta mbaroj. Po nuk është gjuna. Është problemi që Ulzim Basha është në linjën e duhur. Pse? Ti vrin në pozitë gjithkohë. Sepse. Ti vrin në pozitë gjithkohë, djalë mirë. Sepse. Reformimin e Partisë Demokratike nuk e bën dot me Sali Berisha. E bën Lulzim Basha. E dyta, jo vetëm Lulzim. Jo, kush? Avokat. Jo. Ke ka nuk e bën dot Lulzim Basha, po i hiqet Partisë Demokratike, po i ikën e Xheli. E kush po vjen? Duke ikur e Xheli, do hapet loja. Po vjen dora e fundit të puntorëve. Do vi kafilimi, do ken frymë ata të gjithë avokatët që janë. Do fillojnë ata të dalin zeri atë. Dhe ju lutem, kam vetëm një pyetje. Ju lutem, trenën kryetar të bashkës, ju lutem, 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 ju Më falë. Basha, atë Berisha nuk e nëjë në bëjë partijë demokratike. Partija demokratike ka morë dyqezën, edhe ka morë nga vetja vend dhe nuk e ka fa i kërkush. Dhe Rama për është më shumë një në të kërkush. Dhe Rama për të mund të sigurën mandatin e kratë dhe ka siguru të kratë. Okej, Demelia, më qëndro pak të lutem se duhet ja bëjë këtë pyetje avokatit me që thaj që do hapet loja, por është nuk e bën Berisha, e bën Lul Basha dhe naturisht edhe të tjerë. Që se bën një loja është. Qëfar ndodhë me këtë lëvizje? Kjo lëvizje. Do tretet kjo? Po, shumë shpejt. Po të cilit e shkaku që do tretet kjo lëvizje? Po tretja është, sepse po tretet Saliu. Do më thënë, sa vjen çdo ditë që vjen, edhe më shumë i shtërngohet laku ati në fytë. Alban, të në kuptim i shtërngohet laku? Po i shtërngohet, sepse të keni të bimë, unë po them që jetimet vazhdojnë. Edhe duke vazhdojnë jetimet, duke vazhdojnë jetimet, e dyta. E dyta. Një sekundë më mlinit, ta mbaroj, ju lutem. O, Demalia. Po jetime për Lulin, shka?